Gjykata themelore në Gjilani ka caktuar masën e paraburgimit për një muaj Vali Corleones për dhunë në familje, se pas njoftimit e gjykatës i pandehuri gjatë muajit mars, në kohë të papërcaktuar, në shtëpinë e përbashkët familjare, ka ushtruar dhunë psikike, fizike dhe ekonomike ndaj të dëmtuarës bashkëshortes së tij me inicialet AC. Artu që në ndikimin e substancëve narkotike, e hum kontrollin dhe të dëmtuarën e gëtet me shoplak, gjithashtu vazhdimisht i bërtet me tonet e larta të zërit, ku tek e dëmtuara shkakton trauma dhe ka cënuar rënd dinjitetin e të dëmtuarës duke shkaktuar frikë, ankth, pasiguri dhe shqetësim permanent emocional. Gjykata themelore në Gjilan ka aprovuar kërkesën e prokurorisë themelore të Gjilanit duke caktuar masën e paraburgimit për 30 ditësh të pandehurit.